A e dini se disa kombinime frutash, kur përzihen siç duhet, mund ta zgjojnë trupin tuaj në mënyrë të çuditshme? Jo magji, por reagime natyrale që shumë njerëz i injorojnë. Shalqiri me pak kripë mund të japë një ndjesi energjie të menjëhershme dhe të ndihmojë kundër fryrjes së barkut. Banania me piper të zi nuk është thjesht një meze, por një kombinim që nxit tretjen dhe i jep mëlçisë pak pushim. Ananasi me spec djegës krijon një ndjesi nxehtësie që ndihmon zorrët të punojnë më mirë dhe trupin të çlirohet nga mbingarkesa. Ndërsa avokado me kakao, kjo nuk është thjesht ëmbëlsirë, është një kombinim që shumë e përdorin për fokus më të mirë dhe ndjesi ngopjeje më të gjatë. Tingëllon çuditshëm, por këto kombinime përdoren prej vitesh në mënyra të ndryshme ushqyerjeje. Sekreti është një, mos e tepro, moderimi është gjithçka. Trupi yt ka nevojë për ekuilibër, jo ekstreme. Ruaje këtë video, shkruaj në komente kombinimin më të çuditshëm që ke provuar ndonjëherë dhe ndiq faqen për më shumë ide ushqyese.